Rritja e infektuarve me COVID-19 në Austri detyron autoritetet të marrin masa. Të gjithë ata që janë të pavaksinuar do të ndalohet hyrja në kafene, restorante, parrukeri dhe në eventet me më shumë se 25 njerëz. Të përfituarit që lejohen në këto ambiente janë vetëm ata që janë të pajisur me certifikat vaksinimi apo që kanë një dëshmi se janë shëruar nga COVID. Maskat e tipit FFP2 rikthehen të jenë të detyrueshme. Edhe në Gjermani vijon të raportohet për një rritje të infektuarve. Instituti Robert Koch në 24 orët e fundit raportoi për 37.120 raste të reja të prekurve. Sikundër në Austri edhe në Berlin, do të lejohet të futen në restorante, bare, kinema dhe ambiente argëtuese, vetëm ata persona që janë vaksinuar apo kanë një test PCR. Testet e shpejta të antigjenit janë të pavlefshme. Në Rumani, në shkollat ku shkalla e vaksinimit të mësuesve është mbi 60%, fëmijët mund të rikthehen fizikisht në klasa, ndërsa në shkolla ku është me ulës së kjo shifër, mësimi do të vijojë online. Në Bukuresht, niveli i vaksinimit të stafit mësimor është më i lartë se 80%. Në Kroaci, autoritetet raportuan një nivel rekorditor prej 6.310 rastesh të reja dhe 32 viktima. Të alarmuar nga rritja të infektuarve, shumë njerëz nxituan në pikat e vaksinimit në Zagreb për të marrë vaksinat. Mikët paralajmërojnë se presionet ndaj spitaleve po shtohen.